Çmimi i frutave në treg mbetet i lartë edhe për këtë vit. Pensionistët po infaktin se vetëm i shikojmë se nuk kemi mundësi për t'i bler ato. Çmimet e frutave të stinës si qershia, fiku, kajsia apo dhe të tjerat vjojnë të tregtohen me çmim të larta. Syri Televizion intervistoi disa qytetare pensionistë në tregun e Fierit, të cilët u shprehen se çmimet për ta janë të papërballueshme, pasi rroga dhe pensioni është i ulët. Ata thanë se këto fruta do t'i konsumojnë ose kur të bjen çmimet, ose do të marrin në sasi shumë të reduktuar. Fruta është shumë shtrenjtë. Prandaj s'bën lavare dhe fijë nuk i merr dot. Faja dhe pas të tjera që është mollë, gjithçka. Dinë se çfarë të blejnë, vinë vërdall, ne po prap do vemi këtu do vinë. Është shumë shtrenjtë. Nuk është mundësia. Çfarë mundësie kemi ne t'i blejmë? Ku leku është, rroga është e ullët, gjerat janë të shtrenjta. Marim nga e keqa, marim nga pak. Me pension jemi, me ca mundësi kemi, ja vim anës, gjejmë, ku është qikë më lire, marim. Duke e krasuar me një vit më parë, jam më shtrenjë këtë vit? Më shtrenjë jam. Po dhe figun se marim do, po që do bjeri do marim, kur është shtrenjë nuk marim. Për shkak të çmimeve të larta, numri i blerësve ka rënë, pasi siç duket edhe në pamje, nuk ka më fluks të qytetarëve në treg, por vetëm një numër i vogël i tyre.